i fillon me Q. Shkronja 6. Rokje 2. Vëllezër 11. Motra asnjë. Herë na përvëllon, herë na lagë me shi. I pjek dredhëzat dhe qëtëshit, me barë bjeshkën e mbulon. Majave borën u ashkrin, faqet fëmijeve u akuqelon. Vjen rallë, por na gëzon, jo me dhurata, po me festa madhështore. Hynë në klasë, nxënësve u thotë. U pas ka lodhur ky vit shkollor, kënaq uni tani me pushimet verore. A keni mendu cili mund të jetë titulli kësaj vite? Qelshori! Qelshori ka shpejt e gjetë!